Bismillahirrahmanirrahim, të nderuar dëgjues, jeni në frekuencët e Radio Sati, radios së bashkisë islame në Malin e Zi, dhe ju ndjekës të cilët po na ndisni nga mediat sociale, ju urojmë një Ramazan të begat, të mirë, me mirësi, me begati, ku përsëri u takuam në emisionin Bisedat e Ramazanit, si çdo herë me ju në studio shoqërohemi me të ftuar të ndryshëm, që t'i japim hijeshi dhe bukuri të Ramazani, të flasim për mirësi, për begatit, të ndajmë emocionet të cilat na jep ky muaj i begatit i Ramazanit. Si çdo herë me ju në studio shoqërohet Sahiba Goga Daciç, unë Enis Hoxha dhe sot në emisionin ton Bisedat e Ramazanit kemi të ftuar ish-krye imamin e Ulqinit Recep Efendi Liken, që të shpërndaj këtu me ne mirësitë e begatit e Ramazanit, siç e ndjen ai, siç i ka trashëguar ai vite ndër vite, duke ndarë me ne emocionet e ndryshme dhe me gjithë xhamatin ku ka vepruar dhe punuar ai si imam, si baba, si prindpor dhe si mësues. Imam, mirëserdhe. Mirësues vetëm. E falenderojmë Zotin Xhelaluhu për të mirët e tij që na e ka dhuruar. Salavatet e salamat që është mi pejgamberin a.s. Mi familin e ti të nërshme dhe shpesnik, e mi shokët e ti besnik, edhe mi gjithë besimtarët, edhe besimtarët të cilët e i përshëndes, dhe i buroj një agjerim të letë dhe pranum të Zotë Xhelaluhu. Amin. Nderuari imam, muaj Ramazanit është muaj dalluar nga muaj tjerë, është muaj i veçantë, është muaj i pazëvendësueshëm sepse i madhi Zoti ka dhënë specifika dhe veçori të posaçme. Kur flasim për këtë muaj, këtu kemi iftarin. Iftari është darka në kohën e akshamit, ku prishim një ditë të agjerimit në muajin e bekuar të Ramazanit. Është një vepër shumë e mirë që nga ana e agjeruesve të organizohen edhe iftare me të afërmit, me familjarët, me miqet. Ne kemi të njohur edhe hadithin e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, ku thotë se ai që përgatit iftar për agjeruesit, ka shpërblimin e njëjtë, po si agjeruesi e nuk i paksohet as shpërblimi. Mund të na flisni rreth kësaj pak? Po, janë disa raste ose disa momente, edhe muajin që është i veçantë të Ramazanit, i ka dhe dhe momentet të veçanta për agjerusin. Për muhus, e kam marrë si shemull ose si teme për me forë për te, iftarin. Iftari ka një rëndësit madhe për besimtarin. Edhe besimtarën, për arsye se aty të regohet sinceriteti i besimit, të regohet përkushtimi ndaj asaj që ka urnu i madhi Zot, aty të regohet edhe vehetën pa dashuria për tjertë. Kështu që të me thonë iftari, si kur se ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai që dhe me ba mirë, ose ashtu i ba mirë, mës ta shtyn iftarin. Por ta presin, duke ba lutje që me ju pranu agjerimi. Po ashtu, niftar ashtë dhe koha e istighfarit, u pranu, nuk ka njeri pa mëkate, Nuk ka njëri që s'ka gabu njët, ose nuk ka gabu gjatë asaj di që ka e gjiru, pra me lutë Allah në të shanu mëshirë plotin, mëshirë barësin, për falje, për udhëzim, për në fak, e për gjithë shka. Dhe me thonë, ishë moment i veçant në mojnë në Ramazanit i iftari. Pra, pejgamberi a.s. ka thonë, unë krenohëm, ka thonë Gjebraili, krenohëm me agjeruesat. Kur e kanë vetë, si ka thonë, nuk përnë pa mu, kanë marrë urdhën për Allahu Gjithërshan, nuk u se duhet me agjeru, edhe kanë marrë edhe reglat se si duhet me agjeru, edhe janë ondë edhe është, e kanë ujnë për para dhe ushqimin, edhe nuk është rindorën, pa ardhë vakti. Kjo është një mërkulli që nështë në asë një
besim tjetër nuk ekziston. Pra iftari ka atë knesin, knesin dy fisht, një që ashtë kry urdhi për anis, edhe dyta, të është pa fillër me hangrë, ose dënë dhe ushqimin me hangrë, dënë trupi ushqimin. Shtë që besimtari, që ka thonë dhe pejgamberin, i ka dy gëzime, i ka një iftar. Ka ata që po e përishen një agjerimin, po edhe ata që e ka agjeru edhe e ka kryu urdhin e përëndis. Shtë që këtu është mirë me cek, se iftarët jam të mirë me i ba me ata që i dëmëti, me ata që i ki afer, me ata të gjakut, me ata të kojshis, me ata njerës me cilë të ki, dhe me hanë mardhani që i ki, dhe me hanë punë me ta, që i jetoj me ta, që i shkur me ta, edhe me ta ishtë mirë me i ba iftarë. Kështu që sahibe, unë thamë që shumica e njerëzve që agjirojnë, e Zoti ju ka kabullë gjithve, inshallah. Amin. Nuk e dinë rëndësinë e iftarit. Është një, se me thanë, si dukuri, të mënë, kohën e iftarit fillojnë në maslahatëve të pëmë, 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 arë filani, asër filani, ku ishë filani, që bëni filani, asë. Dhe me thonë, ishtë minë si ata 5 minutët para iftarit, me i shrezu për lutje. Me i shrezu për me lutë, Zotë Gjudërshanu më zakrënu, për me lutë edhe për tjetër gjë, për evladin, me lutë për prindin, me lutë për motrën, me lutë për gjithë ata që ke, si duke se ke obligim të e tyne. Pra ta, unë sugjeroj besimtarët, agjeruset, kohët iftarit, sa ma pak maslahat. Sa ma pak. Atë se sa ma pak që flet, ma pak gëpon. Sepse ka kry një adhurim madhështor, ka përfundu një ditë muajin e Ramazanit. Jo për haje për pije, por për adhurimin madhështor që ka bënë në këtë muaj. Qëllimi është dashuria për nisë. Edhe urni Zotit. Kur të kryshat e, i ke kryt tëna. A ma një ju, edhe mu lodhët. Nuk ka, se s'ka trup që mëllë të bëjetu ma shumë, se s'a ka thonë Zotit pa bukë, pa ujë. Njëhaj s'a ka për anëja, ase me majtë, edhe kur i pjetë vakti, me e kry, por me e kry ashtu si e vanë në rëgjët i fesë. Tash, qka duhet me thonë ma? Kishe me thonë që në sofrën e iftarit duhet me prezentu ata njerës me cilë të ke punë, po edhe me ata që nuk ke punë. Me ata që ke në gjak, po edhe me ata që se ke në gjak. Ishtë mirë që gjatë iftarit dhe që përgatisin iftarit, elhamdulillah, tash ishtë bënë si tradita jam. Në pas edhe njerës që ka nevoj me i thirë, me i fëtu, me bëj iftar bashkë, me bëj doa ata, e doaj aty nështë më afer pranimit se doaj gjithë se kërë. Pra, me fjallë tjera, iftari i ka ata specifikët e veta, edhe ishtë mirë me i, ata me i respektu, edhe me i shtin në fuqi, me i fuqizu, dhe me thonë, me ata punët edhe me ata sjellët tona. Me qenë se iftari është jo vetëm një darkë, është edhe një kohë ku të cilët e thame e cekme pranohen lutjet, pranohen kërkesat tona në atë kohën kur Allahu Gjeleshanu pret që ne të vazhdojmë ushqimin, të prishim iftarin, të hapim iftarin, por është edhe koha ku Allahu Gjeleshanu pret edhe mirë pret duat dhe lutjet tona. Pa dëshim,
ka thonë pejgamberi alayhis salam, duaja e agjërusit nuk thehet prapa. Për atë, agjërusi e ka dhe edhe atë mirësi për i Zotit Gjithëdijshëm, unë ja ka dhënë që në atë moment me ba dua, edhe qatë që ka dhe që ti manë, qatë që ti që të lusë Zotit Gjithëdijshëm, e ka premtimin e ti që a i ka mja pranu. Që ka dhe në ma te pas premtimin e Zotit. Që ka dhe në ma shumë se me të thonë Zotit i lutu, unë dy të pranoj. Dhe me thonë shqyrti njerë ju, se me thonë ishte momenti kur duhet me u përqendru në dua. Edhe duaja duhet me kenë me zemre, me shpirt, me kenë e sinqirt për Zotin Gjithëdijshëm, edhe me ditë se ti e ke bëhet punë vetëm për Zotin Gjithëdijshëm. Edhe hapja i iftarit, duhet me kenë po në nërë, për Zotin Gjithëdijshëm. Ati me falendru, ati me alujt edhe me edhe për e ti dhe me thonë më nëjë me kërku. Qa kështë me thonë ma o këtu, kështë me thonë dhe gjënë që gjatë jetës teme që prezentoj një iftare, e ka shumë kohë që i prezentoj. Ishtë një dukuri që iftare të banë, që dhe ma stash edhe ma solim nëse ma gjënë, por me zi presim, me shtirë lukë lëgoj. Dhija kene mundësime, a flasim dhe shka për Zotin Gjithëdijshëm, a bajmë dhe i duha, a zvajmë dhe i duha, por e shëse ka shpesi, ka mutje në iftar. Pra që me kene ka dalë, sot a mërkush, një të kemi, e të veki, na shumisa bajmë gara, se cili pa lajmë për para, ose cili pa fillajmë për para, ose cili pa hajmë ma shumë, ose ne, se kështë me ratë, mirë po, aja nuk është si fat i besimtarve. Sepse gëzimi në kohën e iftarit nuk është për haje, për pije, por për dua. Për dua, për dhe më brade, një aja është kryesore. Dua i kja, aja pija jonë, vetëm, si dojnë ta, për rrugë. Jonë rrugë, për rrugë. E dhe më thonë, kështë si ishtë mirë, në këtë aspekt, dhe më thonë, në me pas një qëndrim, popullë me pas një qëndrim, ata agjeruset, ata agjeruset, me pasi që nëri ma dënjetës. Ju jeni imam shumë vjeqar. Keni kalu shumë Ramazane gjatë jetës juaj. Do t'i bani një dalim, apo do t'i ndani do një Ramazan të veçant, që ju kam lanë bresa gjatë punës juaj? Pa, disi kam shumë se me thanë që ka me folë për ta, por unë kishe me e cik vetëm një rast. Kam shumë atër, kam shumë raste. Një rast që ka ndodhë të në mërësi. Masë jenë këtë në mërësi. Po përmendim atë, ku një agjerus ishte vera, ishte shkru mu. Që ndodhë edhe dhe të orë që vallaj tha me një një ishë se vabje madhër edhe nuk ishë këllaj. Dhe mund ati po me bo një pun të madhë tha ma a ka nevoj me ba mund. Po dhe shka që ishtë e madhë që ka lypën mund a duhet me ba dhe po. Po atëherë pra, edhe këpër e këtë pasë më në kohë. Jo, thasë më në kohë, në apurë, nuk ishë kollaj, thë. Me pasë kënë kollaj, thë, nuk ishë të urnohë, zotë edhe ndime dhe në verë. A e ka di se kur duhet me kënë. Edhe në verë, po ikë në verë, vjen ndimëni. Shma që, zotë e Gjithëdijshëm, u e ka urnohë që mu kryoj e detyrë, gjatë motë motit, ku shko e ymer, ku shko e. Edhe në verë, edhe në prënë verë, edhe në vjeshtë dhe kështë në rralë. Dhe më thonë, e më ka lënë mu si një mresë. Ka kishtë e qivë që e ka e nu, anë kote se ishte nuk e shkollaj. Jam i qarë dhe jo. Dhe më thonë, ata janë edhe momentet dopsis një rjutë.
kur lodhët njerë jo dhe në tërë të tavullë të tonë. Kja ka kja, kja, nuk ka kja kolla e kja punë. Nuk ishtë letë kja punë. E shtë më që, për ka onë tjetër, ishtë shumë një dalemi madhë. Pështesh me gjemat, se janë në gjamiat ma shumë të farkë, janë ma shumë të farkë të dume, dhe janë shumisa e gjematit të ri. Të ri një ka fillu me ardhë në gjami, ka fillu me i bëndë të punë. Një këshill, një porosi për ndjekësit, për gjitha ta, cila do të ishte për këtë muaj të Ramazanit, për këtë vit? Këshilla ishte Këshilla Muhammedit a.s. ku ka thënë që gjatë Ramazanit mos të lodhen ushqimi edhe pija, por keni lodhje edhe keni kujdes se a jam të e kryjnë të tyren si duhet. Në rase e kryjnë të tyren si duhet, Zotja pranon, ishtë një garë që e ka vun, ishtë një ku Allah dhe dërshani u thët një hadis, e dhe të gjdo besimtar, gjdo agjerus, vërtet, ka me kënë gjënet. Aja agjeruset që ishtë rujt për i tanat të sijave, ka me kënë qendrë gjënetit. Po dikush ka me kënë edhe të dira gjënetit. Po kush ishtë marrë me fjallë dhe me atë. Për atë, ishtë mirë njeri me mujtë me ba luft, me shkati ku i zhvendi më i mirë. Së dhe këtë kërë dole me shku, kena qef me shku ku i zhvendi më i mirë. Ku ishtë një jam më mirë. Ku ishtë, si me thonë, pozita jo atë kërë aty, ma e libidu është mirë. Kështë që, edhe njëherë pa ta qefë të tjo uroj Ramazanin, besimtarëve edhe besimtarëve, të falendere juve që më keni fëtu, keni pas keme fëtu bëllë se keni hëllë atashtë që vë tërë bëllë, e unë si i mërë që i të ka, kam mujtë me më bëhë ko atë i kam bëhë. Ne të falenderojmë për zemërsisht, duke pasër për asyshë edhe moshën e juaj, duke pasë për asyshë se jemi edhe në muaj në Ramazanit, përzemërsisht të falenderojmë që në datë kohë të shëqiroheni me ne në këtë muaj të bekuar, në këtë muaj të madhruar, dhe sa do pak të freskojmë kohën e muaj të Ramazanit gjatë ditës, edhe para iftarit, e pse jo, edhe të ndim këtë porosi dhe mesaje të cilat i përcollet tek ne dhe tek ndëgjuesit si një hoxh shumë vjeçar, dhe lusim të madhin Zot që të përjetosh edhe shumë Ramazanit e tjera në shëndet të mirë. Të nderuar ndëgjues të Radios Fatih, ne ju përshëndesim me selamu aleikum. Me ne në këtë emision ishte ish-krye imami i Mexhlisit të Bashkësisë Islame të Ulqinit, i nderuari Recep Lika.